është zhvilluar në stadiumin Elbasan Arena kampionati individual dimëror nga Federata Shqiptare e Atletikës. Qyteti i Korçës u prezantua në këtë aktivitet me rreth 30 atletë. Të gjithë sportistët kanë bërë një paraqitje mjaft të mirë duke siguruar çmime të para, të dyta e të treta. Vend të parë ka siguruar sportisti Milen Caco në garën 60 metër me pengesë, si dhe në garën kërcim për së larti. Vend të dytë ka siguruar sportisti Ailisa Mirtollari në garën 60 metër, sportistja Wibi Ahmed në garën 60 metër me pengesë, sportisti Joandeli për hedhjen e gjyles, si dhe sportisti Julian Vila në garën 400 metër. Ndërkohë, vend të tretë kanë siguruar sportistë Stivi Kereku në 400 metër, Frankli Agolli në 60 metër, Livia Topi në 400 metër dhe Joana Nurçelli në 100 metër. Përveç klubeve shqiptare kanë marrë pjesë dhe atletë të ndryshëm nga Kosova, gjithashtu matja e rezultateve u bën me anë elektronikut. Ky aktivitet ka një rëndësi të madhe pasi është decisiv për ngrumullimin e ekipit kombëtar për të marrë pjesë më pas në kampionatin ballkanik të sallave të mbyllura, i cili do të zhvillohet në Turqi. Kampionati individual dimëror është edhe aktiviteti i parë që organizohet nga Federata Shqiptare Atletikës për vitin 2021.